me një qeverisje e cila në tëtë vite, burgosi shqiptar më shumë se gjithë rajoni marë së bashku. Rikujtoj këtu të dashur miq se vetëm në një vit u burgosën për, për qeshtje civile, si nështë një vend të planetit 38.000 shqiptarë, sepse një që sot mori rëmbeu mandatët të tretë, dëshmon të një pasion të qëfrenur për hekurat dhe burgun për qëvetarët shqiptarë duke shkel në mënyrë më flagrante lirit dhe drejtate tyre.